Chiquita. Chiquita. Saboni. A 5. I'll be back. Ciaboni. Sitalove. Mia. Ciaboni. Sitalove. Mia. Mia. Ciabon. Mia. Alla vedere. Mia. Morite per pascua. Meglio de sci. Meglio che di. Për besnikërin ndaj shtetit shqiptar dhe për respektimin e kushtetutës edhe legislacionit të Republikës së Shqipërisë. Në përgjegjësinë time të plot, deklaroj se këtë betim e kryej me vullnetin tim të lirë. Beton. First name? Your first name? Father's name? Spero di dare la fortuna anche al nostro Unioni, e firmose?